Përshëndetje miqtë, si në familje. Sot në fakt është një ditë e javës, sot jam unë përsëri sportiv, sot jam unë që ndjen ambient. Sot është me ne Zysh Rezi, i cili e përshëndes, juri e shpejtë. Pa u menduar shumë. Përshëndetje. Përshëndetje, si ke qenë njëherë, si ka shkuar kjo javë për ty? Shumë mirë. Vetëm kaq? Shumë mirë, pra. Shumë mirë, përfshihet çdo gjë. Ose le asir për interpretim. Por nuk po ikë sa gjë sot. Po përqendrohemi tek trupi në formë. Si ke shkuar? Po vite dysh. Shumë mirë, mamta. Dakor, dakor, dakor. Do shikoj. Po përqendroj trupin në formë. Çfarë ke menduar për ne sot? Atëre ne sot do bëjmë çfarë do bëjmë ta kam lënë ty në dorë, më thon. Shit tani, këto quhen mashtrime televizive. Se e folën para kur erdha. Do të nxjerr. Do të tragoj. Me që e di e folën para kur erdha. Ja, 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 ku punoj unë. Kontrat. Jam i sinqert, jam i sinqert. Kontrat që mos e nxjerrësh ti. Jam i sinqert. Dhe tham që do bëjmë Zumba. Mo, nuk më kujtohet, Zumba. Zumba. Vërtet, do bëjmë Zumba. Tani, të lëmë. Pse Zumba? Jam i sinqert. Pse Zumba? Atëherë më jemi në sezonin e verës, targetohemi të bëjmë ca hapa sa dhe të tonë. Ky fjalia parë shumë e bukur. Më qenë sezoni i verës targetohemi. Pik. Pse e vazhdon prapë? Ka targetohemi. Bëjmë ca hapa. Çka do këto? Më qenë sezoni i verës targetohemi. Pik. Tani ushtrim i parë që do bëjmë, unë do ta demonstroj. Tani kë Zumba për çfarë? Më trego pak. Për tonifikim, dopsim, nga koka të këmbët. Po. Ëh, okay. Ka ushtrim, nuk është se thash vetëm. Domethën sot unë ose të ngel në dorë ti ose argëton. Apo janë të dyja bash. Edhe ngel në dorë. Argëtohesh dhe ngel në dorë, po argëtohesh. Mamë, thonë, nuk më ngel në dorë. Që argëtohesh, po që ngel në dorë. Mamë, thonë, nuk ngel në dorë, sepse ti fletë, je shumë i zjuar. Kur lodhesh, tak fillon atë diskord. E ka vete, nuk e ti. Kemi mësuar të mbijetojmë. Ushtrimi parë që ne do bëjmë pa humbur kohë, është unë do ta demonstroj dhe Mantha do ta kopjoj, sepse kjo Zumba Dance ka një gjë që. Siç kemi 2 vite që e bëjmë. Po. Dhe unë vjen përpara e demonstroj një herë dhe pastaj e bëjmë bashkë. Kjo Zumba Dance që ti bën te klasat tua. Po. Ah, okay. Edhe kështu që unë e bëj dhe me ty tani. Është një student që nuk ka, po. Hajde një. Për ato që nuk ka mundësi të na të shkojnë të bëjnë Zumba Dance, në të bëjnë gjëra dhe ndjekin me ne. Në qofë se argëtohen me Mantha. Keni s'keni mundësi njërë në jetë, do vini të takoni Zysh Rezin, do një Zumba Dance me Zysh Rezin kështu nga afër. E bëm dhe nga shpia, po një nga afër dhe bëm me Zysh Rezin. Okay. O ti marrë gjithë e lishtë e kuse dhe të vitë unë e i ditë. Mirë, do të pres. Po qenë, po qenë. Hajde ashtë të go ushtrimin e parë. Të filloj me ushtrimin e parë? Ok. Që është? 1, 2. 3 është ushtrim. Gjithi i pari kemi? Po. Po. Jive-i po. Është jive Zumba Bukur. Që ne kemi bërë. Ti e kupton, besoj që modën duhet 25 minuta ta marr ta mësoj këtë apo jo. Ta hamën dia besoj. Do të gjithë sërti që do të fillojmë sot si të mbajmë trupin form. Ma thon son tre lëvizje kryesore. Jo, ma thon kot se ti mësove vallën popullore, mësove aq shpejt, të gjitha i kap shumë shpejt. Mi ha ta provoj një herë. Ma trego një herë, po avash, jo me ritme avash? Të tuat. Okej, okay. E nisi me komponent djathtë, e majta që shtyn të djathtën dhe pastaj do ngrem këtë kështu. Ngrej një herë këtë. Okej. Okay. Nëse e kap ti kod bon ashtu të gjitha me të thyer se është tip jive-i, po. 7-8 jepi. Prit. 1 e 2. Ta bëj edhe një herë dhe pastaj e gati. E. Prit duhet të mësova. Hajde një herë 3-4. Ta kosh, po e bëre mirë, janë ankesa që nuk vlen. 1. Pam. Prit. Bash me mua se pa mua nuk bëhet. Pam. Mos bëj si nxënësit e mi që thonë, e dim, sa i ke unë nuk e bëjnë dot. Hajde, 7-8. E di. 1 e 2. E. Pa duar, pa se do bëjmë me duar, që vetëm do hapem, po mundëm, po s'mundëm s'ka gjë. Jemi gati? S'mundemi do. Mi pa duar. Mundemi që shkemi atë. Do thon 10 vetëm me këmbë. Me këtë, me këmbët. Këtë ushtrim që sa po dha. 7. 7. Tepi mam këto. 1. Pa, pa, pa. 2. Pa, pa, pa. 3. Pa, pa, pa. 4. Pa, pa, 5. 6. Më që interesante. 7. 8. 9. 10. Ja, i përqeo kjo, nuk ndalon, po bërë më shumë. Okej, 10 mbaruan. Tashi, 10 që ja dytë. Me duar. Po. Tani si shkon duart, prit. Atëre.
Pam, ta, ta, pam. E, bëj vetëm duar pam, që t'i lidhim. Pam, tu ku ngregjurin apo? Po, dhe më thonë, një, e, dë, e, tre, e, katër, të shaseja, të kaj hapi dy fish që ne bëjmë, te kjo, shase, po, te kjo, ne do, do mbëjmë duar, ta, ta, e. Pam, pam, pam. Pa, bravo. Pam, pam. Pam, e, ta, e, ta, e. Ah, oke, oke, prit, prit. Në moshtë. Ta, e, e, ta, e, pam, ta, e, super. Pam. E shë që e bërë, man, tho, edhe me duar. Jo po se më nëndërcovit, jo po si kap dote, jo po si... Wow, ja, ja, dhe ka përbuar me mashtrimën televizive, se më thot mua, jo ndërnjeni. Mashtrim publik. 7 si vërse. 7, më thot, 8, 1, 2, 3, 4, 5, u, arroba gjurin. 6, se që. Nënt, djetë, okej. Okay. Tani bëjmë mjester... shtrimin e radhës, ma më thosë, që ti një, e, dy, e. Pa, pa, ullu, ta, e, ta, aha. E. Pastaj mbrapa, ta, e, ta, ta. Ja, shumë për mu, ka që shumë si mbarë mëmë. Ta, i mbarë mëmë, pëse të bëjmë bashkë. Dy, mbrapa. Tre, katër, pasaj arova. Hecim, ta, ta për duart. Ecim, në qofë se ne do ecim për ato që në ndjekin djathtas, do njësi me këmbën e djath. Në qofë të se ne do ecim majtas, do njësi me këmbën e majt. Do ecim djathtas e djath. Ora, si kërësim shumë e shkopë shumë tu. U mirë edhe shumë, po e bun koreografi, okej. Okay. Pase do t'jap një ushtrime që dashë po të t'jap një mbra. O, bëm kërësimtar dhe valtar, o, rashe vdisha. Okej. Okay. 7, 8. Pritëm, pritë dërë, mësë. Ej, me, nga e djatha me të djathën. I bje këshu e nisëm? Po. Ha. Po e cjem nga e djatha, që do më bësh? Jo, jo. Kur t'ja marrë donë dhe pa kërcimit. Okej, okay, wow, do nga bëj këshu malë. Ta. Ja. Që që bëj, mërë? Ajde, gati. 7, 8. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prap? E, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Edhe një regull tjetër, man tho, mos shiko në tokur kërcen, se bërë super, me dy herë bërë shumë mirë, vetëm shiko drejt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hova, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. 4. Sa do kemi këshu? 10, ma tho. Oho, hop, hop. Lode. Hop, hop, bam, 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 bam. 6. 6. Bam, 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 bam. 7. Bam. Tani me hedhje pak, ma tho. Ta. Në shkë sport. Pam, pam, pam. Me hedhje. Pam, pam, pam. Të para fundit. E fundit. Pam, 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 pam. Super, më pa. Tani, ky ishte ushtrimi dytë, më thot. Dhe ne do bëjmë vetëm 4 nga lidhjen që ta lidhim zumba dancing. 4 nga ushtrimi parë dhe 4 nga i dyti. Bukur, kur do të thënë që s'majmë me fash ushtrimin e parë. Tani? Po ishte ky, ishte ky. Pajmë. Po, dhe thënë do njësi me këtë këmë. Ta rikujtojmë ushtrimin e parë. Do jetë një, po, unë po e bëjë tokazi. Një, dë, ta. Kjo është me hedhje, pastaj do bëjmë. Do bëjmë një herë. Katër si i pari, katër si i dyti. Shikoj si do ta bëjmë anë tho. Ta bëj gjithë sekuencën si do të do t'i lidhim. Një ushtrim po do jetë komplet. Shikoj. Jepi komandant. 1.
Pam. Ok, e kuptoj. Është i lidhur komplet, katër si këto sete. Ok. Po do më thënë i lidhur i pari me të dytë që quhet një ushtrim. Pastaj seti i dytë, ë? I tretë i një tjetër gjë. Katër sete. Tash më do të ngjen dorë sot. Edhe për këtë, ua, ja, tani e besoj që e bën për kështu. Kastile. E bën, më bën kastile, por kaq do ngelesh në dorë, më thon. Po. Po kaq thuaj. Tjetri ngelin dorë si rat tulla nga kokë nga ajo. Jo. Pirro piri që ishte ai. Gati? Shtatë. E. Një. Prit, prit, më falë, si shë gati më të nënishtë. Si shë e bëjë, si më ndonë të më ndonë. Më të orientuar, një qik. Shtatë. Tetë. Një. Pam. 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 Tjetra. Ta. A, pam. Ta, Lidhjan. Pam. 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 Tjetra, mam, thot. Ta. E, ta, bravo. E shëve po të shëve. Ta, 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 jepi, një. Lidhu. Pam, një, bravo. Dë, tre, katër, pesë, gjashtë dhe shtatë dhe tetë. Pam, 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 pam. E fundit, man tho, kibu. Kena më prap, pam. E fundit. Pam. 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 Ta. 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 Super, jemi okej? Dej diku. Okej, bukëm dhe ushtrimin e radhës, marim pak frumarin, po të pëlqeo zumba dënca, po. Interesante është, po. Interesante, po. Ka një gjë që duhet të jesh dhe i përqendruar koreografinë, gjërat. Por kjo mësohet dal nga dal. Nuk ishte kuin për mua që ai përqendrum si mos. Jo, ti i bëre shumë shpejt. Ah, di kuin, thotë jo. Jo, më thonë. Ka dhe që duhet të jesh i përqendruar, po ti je, po duhet të jesh i përqendruar. Ti mamë je shumë i përqendruar, më tek kam thënë. Që i kap shumë shpejt, se ka disa, më thonë, ka raste që unë i leji, se i kapi në momentin kur duhen ato. Me qefe, qefe. Po, shumë mirë, ashtu duhet. Edhe unë kur t'vinë e jertë, do më lërë shumë me qefe tim. Me qefe, do më thënë ti bunë të alavatë, u fillon. Palaj, për zotin, do të gjoj muzika ty, do të alavatën. Ti do jesh këtu. Unë do jem... Ja, hajde bëjmë një, man thë, ushtrimin, shiko. Hajde bëjmë një koreografi, man thë. Ti do bësh ushtrimin që të shpjegova një, nga e djathta. Jemi okej? Okej. Nga e djathta, mos u... Po se të vazhdoj të ju nga e majta? Po se nga e majta, bërë të më të shumë. Vetëm të apo dhe atë të pasaj këshu? Të lutët mos më hajt dhe këtu mos më ndish. Ha? Zekonisht ti ndjek ushtrimet që bërë nash. Pripe, da një të bëj këto këtu, pasaj këto këtu, pasaj të vazhdoj me këto? Po. Oke, hajt, vetëm njerë dhe bëj të dyre arroj. Njëherë, 7, 4, jepi. Pam, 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 pam. Jo po thuj që se qava, jo po thuj që se qava. Se që e koreografi dhe vetë me njerë që të thash, mos më ndish mua, kjo është ideja, bëjt të ndër, dhe pe që e koreografi e bukur në e li u kryzua. Qasu. Bëjmë një ushtrim. Presim ftesa nga kësën të populore që ato, ansambli që e to. Bëjmë një ushtrim bashkë, do bëjmë. Të një të natë, bëjt rupin drejtë, shikimin, okej, shase, e, po, bravo, ta, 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 ta. Ta, ta, manko, këtë që ti dita bërsh. E pra e. Këtë që pastaj. Pastaj këmi të? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hajde. Sa e kemi këtë të parë, 4 erë? Këtë do bëjmë 8 erë. Do më thonë 1, 2, 3, apo? Këtë do njësime të dita. Njësime këtë? Po. Po i bje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8? Po. Oke, ha. Si, ka në mërimet. 5, 6, 7, 8. 8. 1. Pam, fuck. Pam, pam, fuck. 2. Pam, pam. 3. Pam, pam. 4. Pam, pam. 5. Po më dhjem si. 6. Valtar. 7. Tak, tak. 8. Tani s'ma me gjonë. Tani, hidhu, një, kjo që të përqe. Pam, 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 pam. Brapa, 1. E. 2. E. 3. Te co? 4. 5, pam, 6, pam, 7, pam, 8, pam. Marim pak frymarje, ta, ta, jemi gati, 7, 8, pam, pam,
Ua lan, të oh. Qërë thot, po them të bëjmë valtar. Gjasht, shtat, këtë. Hidu më antë se. Me tu tani? Po, marrin pak frymarrjen, shtat, tetë, co. Një, hu. Pam. Katër. I numërove? E, fundit, marrim pak kërmarin, do e bëjmë dhe njerë, këtë lanë të se u arë gëtovë. Po, po, njëtë. Edhe pastaj? Edhe pastaj në disi lumë, po, disi lumë. Super. Është sa shpejt e memorizove. Po, që thu maestro? Bravo, më thë shumë mirë. Oh. Sa shumë freskë, më thë. Oj, në këtë verë nuk i them jo freskët. Okej, okay. Po më shqipë. Do bëjmë dhe njërë këta? Po. Pes, jemi gati në thohë. Po, po jemi këtu, po bëjmë dhe njërë këta. Po, po. Qëndrimi marim pak frëmë, se... A, da e bëjmë shumë si, po. Si trup baleti personiste. Po, pes. Këtë njëtë përshëndesin publiku. Po, pes. Gjasht, shtat, tet. Ipi. Pam. Një. Pam. Dë. Pam. Tre. Pam. Katër. Pes. Gjasht. Shtat dhe tek. Hopa. Hopa. Marën fërmë kukur lartë, shtat, tek, jepi, një. Kjo e nëmëru? Ja. Bravo, 29. Ka shmi kena bo 8? Bëjmë dhe këto, du të fundit dhe kemi bërë, ama 8 kemi bërë, ose... Po e kena bo? Tani, ma në thosht, 3 fundit që dhe të bëjmë. Dhe finali për sot? Dhe finali, do bëjmë 30, 2 herë nga 30. Êshtë vetëm kjo ma në thosht. Oh, oh, pasemi, kjo literalisht është qershia mbitort. Pa, kjo është shumë e bukur. Asë të lovë, asë të mërzit, vetëm të argëton. Vetëm të argëton dhe mantë si përqenë dhe unë. Kjo është qershia mbitort, pa, dashur miq. Po, të bëj me shumë kënaqësi. I falenderojmë nga thellësia e zemrës. Ja. Shta, i mbyllim këmbët? Pa. Ja, po më fut në ato atmosferën në vetë. Më thuaj kur je gati dhe që të fillojmë. Trupin drejt. Gati kur duash. 7, 8, 2, 3, mos e numërojmë njëra. 4, 5, 8, ja më thoi, 7, 8. Se janë 30 copë një, po e numërove kështu. 6, 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Asë morin qafë në këtë 30. Shiko ke më shumë. Nga që po vuj. Dhe unë basni. Sa shku me ke nëmëroj për unë? Se nëmëroj për nga 6, 6 të prapë për sotin. Ua, 6 të. Ha, sa imi 6, ha? Nuk e di pse ka janë fiksuar më atë 6. Po, pra, po, po e, nuk e fut në i 8, 9, nero, së në 2, së në fund, 6. Oh, ma vëdo, dhe ku pashkoni, ah. Mantha, aty në fund të 2. Edhe një herë kemi, Mantha? Po, po të mlijet, a lehet 20 që dajmë rapa u borit. Do shtynim murin në bërë. Ah. Mantha, do bëjmë këtu shtyra, po do ndrojmë do bëjmë një tjetër më të argëtuas. Kur që shkim argëtus? Këmë argëtuas? E, këtë, këtë. Direkte. Të dash një opcion direkte. Do bëjmë 30 si këtë, po do i numërëm këshu. Një. A, të jam dhe akordo? Për. Dhe kjo është e fundi, nuk ka setë të dytë, nuk ka... Nuk ka, vetëm një setë. Farëndeqëm. Do me thonë, këtë nga që e numërova një qikë pak me hile. Pak me hile. E numërova, do me thonë, pak, kaqë. Nuk kuptua.
Pak fare, mama. Tani, këtë demand duar tu? Pa. Çu pa, çu. Mirë. Kali, a shoh kali apo s'tua? Po. Hajde. Hajde manco, shiku ka dalë pas atë. Un jam prima, si era prima, çfarë prima maestra, prima Madonna çfarë? Po prima balerino. Jo, sono prima balerino. 7? Me djathën? Po, kështu do nisim, do dështoj. Ma bëjnë qik numrimin, si do numroje ti maestra? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Po mirë, e do kështu apo e do 1, 2, si e do? Apo e do për si? Për fatë të mirë dhe ke shtimin, ti e shefja ti vendos. Jo, jo, s'o do t'a le ty të kjo shtrim? Po shtimi funda të të romin, që i kushtimi fundit. Ai, mirë, për të... Ja, edhe kur unë ja jap mundësin, s'do ma jep mua, e shumë. Sa kemi tu i zetë? 30. Oh, koto pendova që thash ti. Jo, nuk kam anko. Hajde, hajde se i bën ti çfarë çfarë. Ju do vdesim me 30. Po një herë kemi. Hopa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 30. Ha! Të lumt, na lumt, ju lumt. Ti pa pam ze shërzi shumë faleminderit. Kënaqësi në fakt sot argëtova shumë me të zumba dance, është interesante. Dhe bëjmë shpesh herë tjera brap. Dakor? Po, herës tjetër. Bukur. Po të mashifrim. Faleminderit që na ndoqët. Me ze shërzi në shihemi çdo javë, ju e dini, na gjeni në YouTube si në familje, si në trupin form. Mirupafshim. Mirupafshim.